Seanca paraprake ku do të vendosej për fatin e dosjes së ish kryeministrit Sali Berisha dhe ëndrrit të tij Jamor Bërmalltezi dhe tre të pandehurve të tjerë lidhur me privatizimin e ish kompleksit Partizani u shtyp për më 25 nëntor. Për shkak të pavlefshmërisë së njoftimit dhe për shkak të volumit të jashtëzakonshëm të dosjes, seanca shtyr për ditën për datën 25 nëntor ora 12. Pyetjesa News 24 nëse do të kërkonte revokim të masës së sigurisë arrestit në shtëpi për Berishën për shkak të kohës së gjatë nën këtë masë. Avokati Genc Gjokuta edhe këtë përgjigje. Ne do ta çmojmë dhe në momentin më të parë që do konkludojmë do t'ju themi. Pasi prokuroria e posaçme dërgoi për gjykim dosjen për privatizimin e ish kompleksit Partizani dhe ka vënë në akuzë Berishën dhe ëndrrin e tij, biznesmenët Fatmir Bekteshi dhe Gjimi Begea, si dhe financiarin Andja Pusina, do t'jetë gjykata ajo që do të vendosë nëse dosja do të kalojë për gjykim, mund ta riktheja atë në SPAK për plotësim hetimesh ose mund të pushojë çështjen.